Kisha dasht mu këthy, nështë ta pak aty ko e përmene dhe 94-ën, formimin e UÇK-s, shkurt, ti dhe Adem Jashari. Dhe thot, në atë ku, plasim sot për heroizmin e komandantit legendar, ku koordinimi i sulmeve nështë ta në Kosovë, aktiviteteve, për më thonë, prej kur i ka marrë Adem Jashari komandës? Unë du... Me u boj sinqert për ato që i di, edhe nuk du me spekulu. Ju kom thonë dhe shohë vetë një se kom në men, asa shtu, asa shtu, po si qështë. Mëra demin e kom taku 91 në Shqipëri. Dhe pasaj është këthy nga Shqipëria, Ja kom që, kemi folë me pas në Adem, Adem dhe Maqin, dhe kemi që Ahmet Haxhin me folë me te. Që ata që jënë kanë me Ademin dhe rrëth ti, me ungrit në nivel tjetër edhe me bashkëpunu. Pastaj... Për cilin vit po fletë tash, sër? 92, 93, dikon që aty, pa them. Pastaj... LPK-ja ka vendos një person mrena dhe një person jashtë. U shkanë që një ta? Që të mirën me këtë punë, mirën me organizimin. 93-të një në bërë arrestimet LPK-së në Kosovë, në bërë arrestimet pasaj para prakisht të aty një grupeve që janë ushtru në Shqipëri dhe po thuj si janë dekonspiru gjithë. Ato që i ka qullë dhe këja, po? Ani, kush i ka qullë, nuk jam shumë i sigur, po qeveria Kosovës është marrë me ta... Po dhe qeveria Kosovës e drejtu me prej LDK-s në kështu, por... Por, se di, ka hapsin dhe ka vend që duhet me u marrë dikush me atë qështë. Sepse është letë me thonë në ka dekonspiru Shqipëria. Mas letë është. Po, edhe... Nështë ta dikush për imrana grupin me dekonspiru? Po, tash ka, unë zdu me akuzu se s'kam të dhona, por duhet me marrë dikush me këto të mitat. Edhe me arrestimet edhe të grupeve të organizatave që janë vërë. Prapë duhet, unë me ndojë që këtaja që janë kanë qenë në udhëve të pakten, do t'i bënin mirë njerëzve në Kosovë që të tregonin kush kënde kanë gjirë. O fletë për shqiptarë që kanë qenë pjesë në Kosovë? Po, ata e din. Ata e din kush ka të konspiru, kush e konë. Ose kush ka folë, po e a futë asë një shpullë dhe i kanë gjirë krejtë. Po të këthemi edhe se të Adem Jashari, raporti... Në qatë të Ademi... Ta kanë qenë një grupi fuqishëm, shok, edhe shok në gusht, edhe që kanë vepru bashkë. Dhe pastaj, unë e kom komuniku për mes Rëgjep Selimit, në e Tasonit, në periudën 93-97. 97 në Aiti Karangur, pastaj kanë ardhë, jenë këthy në Kosovë, Hashimi dhe Kadriu, edhe të tjerë, Sokoli, ka qenë Plaku, ata shokë që kanë qenë këtu në Bezveti, o këj ka qenë komunikimi imë, dhe gjatë gjithë kohës, na kemi pas, jemi përpjek me mështet asë sa kemi mujtë. Ka fjallë. Jo, jasë që kanë që armatimin, jo, jasë që kanë që... Duhë të themë që njerën për 5 mitralezve të parë që kanë hy në Kosovë, e ka marrë Adem Jashari. Që ka ardhë prej juve, prej... Sigurisht dhe prej sistemit të PKS. Tani të metat, për shemëll, janë akuzu një kohë njerën nëse tjetërin, që i ka marrë do parës, që i ka fësillarën.
gabimi është i aty i dikuj që ka mujt mi marë parët, me thonë i qoju në armatimin atje. Nuk mundet kërkush me garantua, s'ka mujt kërkush me garantu që sa armatim mundet me vler dhe mundet me qu prej Gjermani, ose prej Shqipëri, ose prej Kroasie, me qu në prekaz. Për shemë, kanë doti me i menis për prekaz, kanë përfundu dikun tjetër. Ata njerëz i kanë bartë, i kanë bartë me kuali.